ushtria e tanishme është më e fuqishme apo ajo e dikurshme? Si do analizoni? Ne tani praktikisht nuk kemi ushtri. Ne kemi një njësi të modifikuar, një ushtri për rreth 3500 vetash që quhen ushtar profesionist, por që nuk kanë asnjë përgatitje profesioniste. Infrastruktura e ushtrisë është e dobët, nuk jemi në gjendje për të kryer asnjë veprim në mbrojtje të vendit. Por ne e kemi stakuar mendjen sepse mbrohemi nga kupola e NATO-s. Duke qenë në përbërje të NATO-s, ne kemi të siguruar mbrojtjen dhe kjo ka bërë që politika jonë ka hequr dorë nga çdo masë mbrojtëse konkrete për ushtri. Me këtë ushtri kaq të vogël, me një numër minimal ushtarësh, oficerësh, pothuajse pas një infrastrukturë ajrore apo toksore tjetër, ne jemi në gjendje për asnjë punë. Por rroft NATO dhe Amerika që na kanë në kujdes dhe jemi të siguruar në këtë drejtim si antar të NATO-s.